Mishi qatë lutna. O, zot, qëfar. E kësi zemër, falë. Këto nuk është katon zemër. Këto është Prishtina, burat edhe gratë rina, bashkë zemër. Një një vetë, dhe. Lunja, shëllni, lunja, po ku këni pavar e bura ka bashkë këtu. Qështu është në qytet? Po, po kam kësherin. Falë, a kisha mujt në i sen me të një mu? Shka po të më një mu? Valojnë të jarë të tonet, është shka dush. Falë shlirë. A kam kusherini këtu? Kush është kusherini më falogjë? Ua, kam i kusherit të bunu qeveri këtu, e thash këti prej dhe drunë gërmiqë atje, edhe thash në olë nabërë se ma ka prunë pu është trajletën dhe të malet zënë. Shë. Valo, hajpu. E, që shë ko hamë në nëjë kusherine? Kusheri. Edhe njerë, o, që shë pa të hamë në nëjë? Ua, ku shë ko, këtë ku shë thyrën pi qifit. Ja, mu që di që shtjadim vla kusherini të amnin. Në faqe pëndërhysh to. Jo, por nëse ti pëndërhynë gjithë. Që ka mundësi. Mas pari këta që kanë marë pushtetin e ndorë ka të nërë pi mas luft e zemër. Po? Këta ki titullin kush kanë me bo titull akademik zemër. Fal. Po. Që? Pse kështë? Jo, që, tash, a bërë me ta spjegu. I krynë 4 vjetë fakultet, i krynë 2 vjetë master në Austri zemër. Edhe i krynë 2 vjetë tjera edhe bohesh taman kush zemër. Që ki mora më së prejtë? Që fa në juve? Aq, sa vjet i ka aj kusha? Oshë një 4 vjetë mas me i. E ti, sa vjet i ki aq? Po, në 4 vjetë për ati, s'ka ma shumë. O, katonar, tja, s'pedin sa vjet i ki për në mea? Po, ku me mojtë menë për vjetë për lujnë vlo, Are, ne, se da, ok. Ata prekim i shqyqin e dhe herë. A banë me të bollë një pytje. Masa këti ku ke katonarë sa jo qytetarja se diti. Që të më fanë që kjo sen të lutna? Ikve. O të lutna, po është zotë, po është zotë, rej, që të më fanë që kjo sen e qështo? Kuna vë pja bati një këtë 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 Se pa e presa kisë për... O në e në t'lutë, në e në t'lutë, në e në t'lutë, në e në t'lutë! Aqë, aqë, aqë! Nikë me së prekë për tëmë! Nikë për tëmë së prekë! Në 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 mërë? Nikë për tëmë së mërëvit! Kadale, frite... Ka në bërë, nikë, nikë, në gëmë të tjerim! Kadale, t'lutë në aporë zote! Në këni flisë, kësove në këni flisë! Në këni pru të një farë smuje! Në këni pru side, në këni pru Facebooki, në këni pru Bevven! Kadale herë, kadale, oqë, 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 magare. Më falë, ti zëtni se dhoni që ta shekon vaktin e pauzës. Vaktin e pauzës? Po. Së rëzërte me ankesë teme që po bata, apo dhe katonarin zemër krejt Prishtime që shto mush. Ty isha la zotit që. Atë ankesën tane? Po. E merë? E shkru nakëll, edhe e këthen ka dili. Zotit një mu. Haj. Së të manimin për asë në ndashtë të meditë, edhe dalë për një prea ta. Haj për zotën. E të ka këtu. Që? E? Shumë e ka këtu. Urna, urna. Shumë i të ashtë. Urna. Dhe që pak, zotin, falni. Cële pishtu me të karre? Kalzoj polici, cële pishtu me të karre? Naim? Pse përbor, që shbre kanëtori thunë vedet me dollë me rre shiken të shkolla aty? Jo, maron, jo, kush e karre këta? Po kjo tha mësus, e tha, është ta një mësus pak i shkur, tha flok të rame, shto tha kanëtore, është që shbre naim? Kanëtore dhe flok të rame, po veç mësus, ja. Po, ja, ja, mësus, atë karre shi kjo, me i kanëzo mu i her? Jo, Profesor, profesor, mësë të tash, ja tash jemi policin. Profesor i mëzik, si thunë vetit kanëtor, po, me orë, shika mua në kunë polici se e ke rejnë zonësën, po, orë, mërë profesor, a është të vërtet se e ke rejnë zonësën? A tha mërme që këmë rejnë, ne? Po, kjo ka orë në kunë polici, zëtëni? Jo, jo, nëse këmë rejnë, për kjo e ka rejnë vetë, vetë, vetë. E pse kjo ka rejnë vetë? Reni, do të fminë, do të në rejë thu për thonë e deti më shtojë pik pik. Ja, ja, mërë. Ja. Në rejë, mërë.
Ja, se dhonca tu në pa i reka pak me thupër zman. Jëm i re, pun me muqja u kësha bojnë, jo ty se kanë këtori i edhe ti, pun me muqja u kësha bojnë nëjzën mi mësu një jovë dit. A te po, se s'ka re profesore, ke re vete, se nuk i mësu, vetë i kifoje. Unë jam e qartë njëri për muzikun, ta kolli njëri, shumë mirë kënaj njëri. S'ke mësu, pa poku. Ti pe kalshe, do më thonë ti ku ke e oft. Op njëri. Që ku ki profesorin, që ku ki mundësin, hadhe prana shtu, nisja pyto shtashti, nishe ki muzik, nisja pyto, ka zdoj profesorit edhe mu, cila është simfonia e pensë të Beethovenit? Simfonia e pesë të Beethovenit është njëri do t'i kollim fitilat e lomës. Kjo është simfonia e katërt, e pesta është kjo konga mec, a dashni dashni e vjetër. Kjo është. Për pak. Jo për pak, po për shumë. Po di kam shumë. Haj për shembull një pyetje tjetër. Kur ki profesorin pyeto, prej kohët e ka prej orën Beethovenit, ka dhe mësuesit. Beethoveni njëri pi mushtishtes. Okay. Ne pas Beethoveni për orën pi mushtishtit, Mozarti ku ka i fushkusovë së prona, qështë po thukit. Qështë pi mushtishtit, ku kini? O njeri, adin me qëta vesht një, ku një shtu në ajma bozin, kur ka thonë emision, kitë këngëtarë të mdhaj, vim pi mushtishtit njere. Oj, lema e drejse në ima boze ka pas qalim për kanktor të Kosovës, po hekla goj, për shkat ka rej këtë ju, hajt për shkat pas ka rej? O njeri kur gjo, dole mu pyt me not, njeri? Ka po pa njeri, njëshin hem, thon njeri, shkon ke fjallë qëton? Kur gjo njeri, trend është njeri. Shkon është? Trend njeri, o. Op njeri edhe kum dole mu pyt për not njeri, edhe shumë mirë njeri, akum knu dy hite njeri, kum kod bli kitë klasa e në qutu këcy njeri, ati far atmosfere u bo, këma ime. Profesorit, këshirë, hajt, nisja kongët. Kongën e para, po. Vetëm ma pëm hanë, vetëm ma pëm hanë. Unë e jëmë shumë hajt, shpia e jëmë e s'ka të vanë. Vetëm ma pëm hanë, vetëm ma pëm hanë. O dresh, kongë kjo kongë shto. Kongë kjo kongë shto. Hetë njeri është. A e din që farë sen i furt, është kitë në për klaba e në të elshu njeri. Me po me konë hetë e kënën mamuti. Po kusht... Pa ku shka njeri mamutin e për kloba dhe ti më zvaj i gare. Në e kongën, a ki jelë me kongën kjetë, cilë kongën kjetë? O, pe vaj e u kongën hetë. He, cilën, hajt një, hajt. Uuu, qka e kom bip të mirë, shumë bim me dritë, zanë shumë bim me dritë. Qka e kom bip të mirë, shumë bim me dritë, zanë shumë bim me dritë. Dritë, mëse dritë! Jo, mëse dritë, dritë. Kongë kja kongë, të kushe kënë kitë kongë, uuuu! Njeri, që ljeta e kënënë dhe kjo, din qëfar hiti u konë njeri kërë ka bu me geti njeri me tingullin e trend. Shumë pat vez njeri dhe në për klaba alo alë shuj njeri që kongë. Që ljeta? Op. Që ljeta ka kënu që të kongë edhe këtë ta kënu nisha? Op. E valohi kjoj pas afojt. Ja! Une me pakonë! Për që ljetën, jo nesh, pu pesë edhe paku të më dyo. Ja, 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 gëngëm. Fife. Mos më lasë rë këto, shkaj këto kongë, uo, të bëhë këto. Me shku me kopë libën, me mësu mirë, ata nuk piskat asë profesorët, ta shetë notën e mirë, jove në arsh me pytësh. Hesë shpi. Op njeri, veç ljof njeri me to, se kjo është danger njeri. Nuk ku danger profesorë, është hajti më skider. Hesë, më skider. Hesë. Lof njeri me to, lof! Hajt, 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 hajt! Hajt ishmi njeri! E hangsh! Hajt ishmi!